Trashëgimia e pasur kulturore shqiptare po bëhet gjithnjë më shumë pjesë e interesimeve si të arkeologëve dhe specialistëve shqiptarë dhe atyre nga Kosova. Gjatë këmbimeve të shtuara të kohëve të fundit, specialistët nga të dy vendet po nxisin jo vetëm aktivitete të përbashkëta, por sidomos mundësitë për studime dhe kërkime që do t'i vinin në ndihmë jo vetëm shkencës shqiptare, por edhe nxitjes së turizmit. Milot Berisha nga Instituti i Arkeologjisë së Kosovës i pranishëm në një takim në Sarandë thotë se prej 3 vjetësh por merr pjesë rregullisht në mjaft aktivitete që po zhvillohen për trashëgiminë kulturore në Shqipëri. Ai thotë se përvoja pozitive shqiptare mund të ndihmojë Kosovën në vlerësimin e pasurive të saj kulturore dhe vënien e tyre sidomos në zhvillim të sektorit turistik. Personalisht për mua ndërtimat më interesante është zhvillimi i turizmit kulturor, do thot arkeoturizmi, por edhe mbrojtja e trashëgimisë arkeologjike, metodat, praktikat më të fundit, më bashkohor. Ndërsa Kejmal Luci, një arkeolog i njohur nga Kosova, thot se hapja e kufive u ka dhënë mundësi studiuesve nga Shqipëria dhe Kosova të takohen dhe të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Ka një ndjeshmëri të lartë në Kosovë, sidomos në rrethet shkollore dhe akademike, për të njohur pasuritë kulturore të Shqipërisë, thot zoti Luci. Kosovarët e njohin më tepër këto se sa vetë shqiptarët e Shqipërisë. Aty është mendimi im personal. Se s'ka nxënës për shkollave fillore, mos me fol për gjimnazës, për fakultete, se nuk e njohin trashëgiminë kulturore historike të Shqipërisë. Për to edhe organizohen ekskurzione të mire, së nxënës e shkollave të mesme, për të vizituar këto lokalitete të vlefshme të trashëgimisë të Shqipërisë. Nga ana tjetër, ende arsimi shqiptar nuk ka përfshirë në programet e ekskursioneve shkollore pasuritë kulturore dhe arkeologjike të Kosovës. Së fundi në Kosovë është publikuar një guid arkeologjike dhe po hidhen hapa në konsolidimin e vlerësimit të trashëgimisë arkeologjike. Studiuesit e Kosovës dhe ata shqiptar po nxisin edhe aktivitete ndërkombëtare në Shqipëri lidhur me ekspozimin e vlerave shqiptare tek kolegët e tyre europian dhe më gjerë. Pak ditë më parë në qytetin e Sarandës u zhvillua takimi i arkeologëve europian, ndërsa disa misione ndërkombëtare po përgatiten edhe këtë vit të zhvillojnë në Shqipëri kërkime dhe studime në sektorin e trashëgimisë kulturore. Për Zërin e Amerikës nga Saranda, Raymond Kola.